Në 13 minutat e parë të fjalimit në skupshtinën e Serbisë, Aleksandar Vučić nuk tha ndonjë gjë kush e di të madhe për Kosovën. Në një moment, zori nga goja atë që më shumë gjasë, deshën të dëgjojnë plot veta në këtë salë. Jam betuar në kushtetutën e Serbisë dhe derisa mundem të ndikoj në këtë, Republika Serbisë as në mënyrë indirekte e as direkte nuk do të pranoj pavarësinë e Kosovës të shpallur një anshëm të krahinës tonë jugore. Derisa vetë Vučić tha se nuk e ndron këtë qëndrim, ajo që mund të ndryshoj është një mit që ka gjasë të bëjë të paralizueshme një ëndër të serbëve. Këtë ai e tha në seancën për dialogun me Kosovën, teksa deklaroi se në mesin e shekullit 15 Kosova banoi vetëm nga serbët, kurse tash aty kanë mbetur siç potencoi veç 100,000. Vučić pranoi se fuqitë perëndimore duan njohje jo formale me Kosovën dhe ky qëndrim u forcua siç tha pas vizitës së 9 shtatorit në Beograd të këshilltarëve franko-gjerman. Pasaj e përmendi faktin që Serbia është goxha më ndryshe se sa që ishte më parë. Upërkos svemu. Serbia s'është atë që dobët si që ishte në vitin 1998-99-2004-2008. Kapacitetet tona ushtarake janë 10 herë më të forta, por çka është më rëndësishmja? Me duket se ne jemi me të zhuar dhe më të menqur dhe i dim ku janë kufit. Në këtë paraqitje, presidenti serbe pranoi se me 31 korrik, kur u paralajmërua vendimi për reciprocitet me letërnjoftime që do duhej të fillonte me 1 shtator, në veri u shfaqën persona me uniforma siç tha të reja e të vjetra. Cevi i borbena oklopna vozila. Ta dini që kur këta të rinj të nacionalitetit serb të parmatosur u shfaqën me dëshirën për të mbrojtur vendin dhe njerëzit i njohën, atëherë të gjithë njerëzit dhe grat në hapësirat urbane dolën e i përshëndetën, duke thënë mirë se vjen liri. As në këtë seancë, ai se shmangu retorikën që nëse do ketë përndjekje të serbëve nga Kosova, atëherë Beogradi ndërhyn për të mos lënë siç u shpreh stuhi të reja.